Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21 për të ndjekur zhvillimet kryesore. Në Bruksel u zhvillua takimi i përbashkët i përfaqësuesve të Bankës Qendrore të Kosovës dhe Palës Serbe me ndërmjetësimin e emisarit për dialogun Miroslav Lajçak lidhur me përdorimin e dinarit serb në Kosovë. Guvernatori i BÇK-s Ahmet Ismaili tha se u diskutuan modalitetet se si mund të vazhdoj financimin nga Serbia përmes kanaleve ligjore, ndërsa shtoi se rregulloria është në fuqi dhe nuk ndryshohet. Pala Serbe ka kërkuar që diskutimet për çështjen e dinarit të zhvillohen në nivel politik. Kosova nuk ka pranuar të dërgojë përfaqësues politik në këtë takim, pasi beson se kjo temë është çështje e brendshme. Ndërmjetësi i dialogut Miroslav Lajçak ka paralajmëruar takimet e tjera. Emisari i posaçëm i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak ka zhvilluar takime të ndara me përfaqësuesit e Bankës Qendrore të Kosovës dhe përfaqësuesit e Serbisë për çështjen e dinarit. Pas takimeve, guvernatori i BÇK-s Ahmet Ismaili tha se i kanë informuar për mundësitë që ofron rregulloria e re e BÇK-s për transferimin e mjeteve nga shtetet e tjera në Kosovë. Sipas tij, kjo rregullore mundëson transferimin e fondeve në mënyrë legale përmes kanaleve bankare në llogaritë për fituesve në euro. Banka Qendrore nuk negocion me asnjë pal të jashtë me as të brendshme rregullimin e saj monetar, domethënë edhe financiar. Prandaj nuk është pritur që të negociohet, është pritur që të argumentohet zgjidhja. Zgjidhja ekziston dhe funksionon përmes zgjidhje teknike që nuk kupton transferimin mes dy shteteve, domethënë transferimin e mjeteve nga Serbia në Kosovë përmes kanaleve zyrtare bankare. Krye negociatori i Serbisë Petar Petković, i cili kryesoi delegacionin serb me një përfaqësues të Bankës së Kursimeve Postare dhe një përfaqësues të Ministrisë së Financave të Serbisë, tha se nuk kishte zgjidhje konkrete në takim. Kërkoi që për çështjen e dinarit të ketë përfaqësim politik nga Kosova. Nëse nuk gjindët zgjidhje, atëherë do të thotë që ky vendim ka për synim dëbimin e serbëve. Niveli politik është i domosdoshëm. Nuk mund të negociosh me njerëz që nuk kanë manovra politike. Emisari posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, paralajmëroi se do të ketë takime të tjera për zgjidhjen e çështjes së rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës. Mirëpres angazhimin e paleve për të gjetur zgjidhje të qëndrueshme për komunitetet e prekura nga rregulloria e fundit e Bankës Qendrore të Kosovës. Takimi sotëm i dialogut ishte hap i rëndësishëm, por shumë pyetje politike mbetën pa përgjigje. Do të nevojiten takime shtesë. Opozita kosovare ka kundështuar që do bisedë me palen serbe në Bruksel për rregulloren e BÇK-s për valutën serbe dinar, duke konsideruar se kjo është çështje e brendshme e Kosovës. Asnjë dallim nuk ka, aty është Kosova, Banka Qendrore e Republikës së Kosovës është e Kosovës, është institucion kushtetues i Kosovës dhe përfaqëson Kosovën. Ndërsa këto mashtrime dhe demagogji që i përdor qeveria janë sa për konsum të mbrëmshëm politik dhe për militantët e tyre politik, por jo për interes të qytetarëve dhe interes politik të fuqizimit të subjektivitetit të mbrëmshëm dhe të jashtëm të Republikës së Kosovës. Çështjet teknike duhet të mbesin në nivel teknik, ndërsa heqja dorë nga njohja reciproke është tregus që paaftësia në procesin e dialogut, neglizhenca, populizmi, të bëthone kanë stërgjatë këtë proces. Shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari i kundështon kritikat e opozites për çështjen e dinarit, si pasaj në Bruksel nuk është diskutuar në nivel politik, por në atë midis përfaqësuesve të bankave shtetërore. Ndihmat që komuniteti sërb i merë nga Serbia janë të parapara që pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës është pjesë e legjislacionit tonë, po për mes sistemit bankar. Për të realizu në formën zyrtare dhe të mirë fillë, po ndodhë dhe diskutimi midis institucioneve në këtë rast Bankës Qendrore të Kosovës, dhe ne shpresojmë që sa më parë të hiqen të gjitha dyshimet apo shtrëngimet të cilat janë munduar në këtë rast Serbia t'i prezantoj para faktorit ndërkombëtar në raport me gjendjen apo mirëqenjen e qytetarëve të komunitetit serb në Kosovë. Qeveria e Kosovës kishte refuzuar të dërgojë përfaqësuesin politik në Bruksel për çështjen e dinarit. Për takimin e sotëm në Bruksel lidhur me vendimin për dinarin, kolegu Burim Zarishi do të zhvilloj një bashk bisedim të drejt për drejt me analistin Visat Zani. Zoti Zani, të falenderoj për kohën, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën.
Fillimisht dua të pyes, nuk ishte askush nga qeveria e Kosovës në takim, refuzuan këtë takim, por ishte nga një institucion i Kosovës, siç është guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës. Mund të na bëni dallimin fillimisht u përball Kosova me Serbinë apo jo në Bruxelles sot për çështën e dinarit? Faktikisht u përball në një mënyrë të pazakont, për shkak që do të thot niveli politik i cili ka mandatin për të negociuar dhe diskutuar temat e caktuara në Bruxelles, nuk mori pjesë, mori pjesë në basë në regull do t'ishte, po t'ishte në si pjesë e ekipës edhe guvernatori në aspekt profesional, por ne dim që në Bruxelles ka takime dhe diskutime politike të cilat duhet të kenë shoqërohen me vendime, qofshin ato edhe kur bashk mbulohen nga ekspertët në këtë rast nga guvernatori, por që në fund të ditës ai që thot po se jo, ose që jep drejtim procesit është kryen negociatori, ose në këtë rast nivelit, si që është Zoti Bislimi, apo nivelit më të lartë politik kryeministit Kurti. Prandaj, nuk sa mbaj mend, nuk ka ndodhur një takim hingjaj shumë më herët tash sa vite diskutuat në Bruxelles, dhe konsideroj që kjo manovër pak a shumë nuk largon aton se çka ka ndodhur, pra po flasim për një temë që është ekskluzive sovrane e Kosovës, që i takon Kosovës për të marrë vendim, por fatkeqësisht nga aspekti strategjik kemi dështuar dhe kjo temë ka arritur të përbiroj në procesin e dialogut dhe pra të diskutojmë me Serbinë duke analizuar Bashkimin Evropian për një temë ekskluzive të brendshme që i takon Kosovës. Ky takim sot nuk solli rezultate konkrete, përveç se guvernatori e tha Ahmet Ismaili që i ka informuar që rregulloria është në favor për serbët e Kosovës, procedurat se si duhet të bëhen transferet nga Serbia në Bankën Qendrore, kështu me radhë. Ai madje tha se vendimi i BÇK-s apo i kësaj rregullore është i panegocueshëm me paljen serbe, ndonë se sot ishte në Bruxelles, po ashtu që të diskutoj për këtë regulore. Qa i bie kjo, si pas juve? Pas e guvernatore dhe ashtu ka besuar, por në aspektin politik nga e përvoja dhe nga e kalura, e dim që gjdo temë dhe gjdo qështje që diskutuat atje, është e pamundshme për të mos vazhduar tutje për të diskutuar dhe negociuar edhe në fund për të dalur me një verdikt. Ne e dim që në teori edhe në praktik të negociata, problemi maj madhë është ndërtimi agendës, e shpesh herë nuk pajtuhen palet për një agendë të caktuar, si që ka ndodhur edhe këtë herën e fundit. Por fatkeqësisht është që po balafaqohemi dhe sot pra kemi një rezultat, por jo një rezultat të kanë shumë për Kosovën, sepse deshëm apo nuk deshëm me diskutu këtë qështje, këtë qështje është futur të ashtë banë në agendën e të bisedimeve, dhe nëse jo sot nuk do të shkoj edhe shumë gjatë nga presioni madhë, do të ulemi përsëri në Bruxelles për të diskutuar dhe negociuar në basë edhe pikat të caktuara të kësaj marveshje, pikat të caktuara të kësaj regulore, gjë që nuk është në aspekt pozitiv, sepse po flasim për një temë teknike, e cila do të kishte kuptim baset të diskutoj në vitin 2011, po jo në vitin 2024. Në vitin 2024, madje edhe 2023, kemi pritur ato marveshjet e përmbyllura me vendime politike të mëdha që na hapin rrugë drejt antarësimit të Bashkimit Evropian. Pra nëse flasim për dinarin, ato marveshjet e mëdha po mbesin e hije, dhe në këtë kuptim do thotë rezultati po shumë minimal ose nuk është i dëshirueshëm për Kosovën. Pikrisht kjo, sinjali ishte nga Lajçak, pra ndërmjetësuesi i dialogut, që shumë shpejt do të zhvillohen takime të këtij lloji për shkak që gjatë takimit sot, si pas ti, shumë pytje të bëra kanë mbetur pa një përgjigje politike. Është kjo një sinjali qartë se tashmë kjo temë qështja valutës e dinarit po kalon në qështje politike të rangu të tilë, duke e lën anash apo në nënhije zbatimin e marveshjes bazë? Kjo është e kuptushme për shkak që ndryshe nuk do të kishte nevoj të diskutohet pra niveli politik, as të kryen negociatorat për të emruar, por varsisht prej teme do të prezentuaj Kosova vetëm me përfaqësues profesional atë që mbulojnë atë dikaster. Pra ndaj është i rëndësishme niveli politik, sepse niveli politik është ai që jep përgjigje, jep adres dhe jep rrugë, sepse guvernatori në base për marveshjet e caktuara nëse ka nevoj për mbështetje politike, nuk mund të asigurojnë një mbështetje politike, në aspekt të asistencës profesionalet e ti nuk është asnjë më e tirën se sa ai.
por në aspektin mbështetjes politike, është e ka fuqin zero në këtë aspekt, dhe fuqia zero në dialog është me zero rezultat. Prandaj duhet pa tjetër që të ketë takime dhe të tjera, konsideroj që tashmë veç e kemi një dëmë, dëmi është që është futur kjo temë në agjendë të bisedimeve, por domi më i madh është nëse refuzojmë për të diskutuar dhe për të negociuar. Për shkak që sepse shtohet sigurisht presioni ndërkombëtar, ne nuk kemi, po ne nuk e kemi atë fuqinë për të rezistuar presionin ndërkombëtar dhe jemi lodhur atë shumë pra në kohën e fundit me këtë presion ndërkombëtar dhe imazhi qarshi faktori ndërkombëtar i Kosovës është i rënuar. Dhe një temë e tillë po refuzua, përsëri do të rënohet dhe askush nuk e do të akuzojë Serbin për veprimet e tij, e saj. Por Kosova në farë njëre do të paracitet palë refuzuse, gjë që nuk është në aspekt pozitive. Po, visar sot po ashtu bën një vit që nga marveshja arritur në Bruxelles, e cila për pasu arrit një aneks dhe në ohër. Palët kanë qëndrimet në ngjashme, po thuaj se në pikat kyqe, si që është emilimi asociacionit që po kundështohet nga qeveria Kosovës dhe pala serbe kundështon që ta mos e pengoj Kosovën për antarësim në organizata ndërkumtare. Në qëfar piket kësaj marveshje jemi, marveshjes normalizuese midis dy vendeve? Realisht jemi pikrisht në konferencën e përfaqësuesve, delegacionëve, delegacionit Kosovës, Serbisë dhe Bashkimit Evropian. Pra, që nga ajo konferencë nuk ka pas asnjë rezultat në teren. Pra, po flasim, veprimi fundit është në konferencën për media dhe nuk ka pas asnjë rezultat. Nuk mund të themi pra nga gjitha ato pikat të cilat janë marrëveshje që ka pasur ndonjë progres të caktuar në këtë marrëveshje. Prandaj më shumë ka pas asë kalkulime politike për mënyrën se si të iket zbatimit të marrëveshjes, sesa vullnet politik për të zbatuar palet obligimet që marrin. Prandaj, nëse flasim pra për një vit, mund të shënojmë retorik, por ju progres dhe zbatim në teren. Dhe nga kjo aspekt, konsideroj që temat e ngjashme si kjo fundit pra e dinarit, e minimizojnë këtë marveshje, një marveshje pra që po themi që është një njohje praktike, dhe që hapë rrugën e Kosovës për të integruar në struktura euroatlantike. Dhe temat e ngjashme dhe problemet e ngjashme, menzi spret Serbia mi përdor, me qëllim që të vënoj Kosovën edhe me tutje dhe në presion, dhe të përplas në një arenë përplasës me faktorin ndërkombëtar, sepse të ke fundit përplasja Kosovës me faktorin ndërkombëtar i shkon për shtati vetëm Serbisë dhe jo Kosovës. Falenderoj shumë për kohën, zotë Nxani. Pra ishte kolegu Burim Zariqi në bashkëbisedim me analistin Visar Xhani. Kur jam bërë një vetë që nga marveshja bazë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve ka një konstatim se ajo nuk po gjenë zbatim për shkak të disa çështjeve të ndjeshme. Kosova refuzon themelimin e asociacionit, ndërsa Serbia kundërshton antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Faktori ndërkombëtar paralajmëron pasoja për palët. Është bërë një vit që kur kryeministri Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić në Bruxelles i than po zbatimit të propozimit franko-gjerman për marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Por mos nënshkrimi i marrëveshjes në takimin e 27 shkurtit 2023 ishte sinjali i parë që qoi në akuza e kundër akuza midis Kurtit dhe Vučićit. Pala tjetër nuk ishte gatshme për ta nënshkruar. Un kam shprehur gatishmërinë dhe interesimin tim që ta nënshkruaj këtë tekst. Kurti refuzoi që ta krijoi asociacionin, nuk do të ketë marrëveshje pa krijimin e asociacionit. Duke parë se qëndrimet e palëve nuk shkojnë në frymën e normalizimit të marrëdhënieve, presioni ndërkombëtar ndaj Kosovës dhe Serbisë u shtua për zbatimin e zotimeve. Vizitat e shpeshta të përfaqësuesve të BE-s dhe SBA-s në Kosovë dhe Serbi e bindën kryeministrin Kurti dhe presidentin Serb Vučić që në takimin e ohrit të pajtohen për zbatimin e aneksit të marrëveshjes bazë. Tani bala tjetër si në takimin e fundit në Bruxelles me 27 shkurt. Po shmanget nga nënshkrimi i marrëveshjes tash edhe në rastin e aneksit. Për neve që është më rëndësi është formimi asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe në
përputhje me marrëveshjet e arritura më parë. SBA-ja dhe BE-ja kritikuan si Kosovën ashtu edhe Serbinë për mos zbatim të plotë të marrëveshjes për normalizimin e raporteve. Faktori ndërkombëtar ka paralajmëruar pasoja për secilin shtet i cili ngec në zbatimin e zotimeve. Ajo se çfarë duam ne, çfarë kërkojmë është nisja e zbatimit bazuar në propozimin ton, pa vonesa të mëtejme, dhe kjo përfshin edhe obligimin për të dyja palët që të zbatojnë plotësisht marrëveshjet e arritura me herët në dialog. Në rast se vazhdojnë të mos zbatohet marveshja, shtetet antare të BE-s kanë propozuar që në kornizën negociuese të Serbis për antarësim në BE, në kapitullin e 35 të kushtohet me zbatimin e marveshjes për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, ndërsa Kosova rrezikon antarësimin në Këshillin e Evropës dhe në mekanizmat të tjerë të BE-s. Por pavarësisht këtyre sinjaleve, qeveria e Kosovës ka refuzuar të zbatoj asociacionin, siç thot, me kompetenca ekzekutive, siç po kërkon Serbia, ndërsa pala serbe doli hapur kundër antarësimit e Kosovës në organizata ndërkombëtare që shkon kundër frymës së marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Pas një viti nga marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, kryenegociatori për bisedimet me Serbinë Besnik Bislimi, gjatë ditës përmes një statusi ka akuzuar Serbinë si palë që po refuzon të zbatoj marrëveshjen. Serbia ende refuzon ta nënshkruaj dhe rrjedhimisht ta zbatoj marrëveshjen. Përkundrazi, përgjatë kësaj periudhe, një vjeçare jemi përballur me shkeljet e Serbisë, eskalimet e saj në terren, refuzimin verbal dhe zyrtar të marrëveshjes dhe çasjes së vazhdueshme destruktive. Me 27 shkurt në Bruxelles, me 18 mars në Ohër, me 14 shkurt në Bruxelles, me 26 tetor në Bruxelles, me 8 shkurt në New York, plot 5 herë u ofrua dhe publikisht nënshkrimi i marrëveshjes, por u refuzua. Për te i kësaj, Serbia ka shkelur 8 nene të marveshjes bazike, preambullin e saj dhe nene të aneksit implementues. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar takimet e nivelit e lartë për zbatimin e marveshjes, por qëndrimet e palikundura të Kosovës dhe Serbis e kanë pamundësuar një takim të tillë deri më tash. Dy ditë pas tërheqës trupave të këforit nga ndërtesa komunale në Zveçan, situata duket e qetë. Njohës të rrethanave të sigurisë, megjithatë, nuk e përjashtojnë rrezikun për sulme të reja dhe kërkojnë vigjilencë nga institucionet e shtetit. Situatë e qetë është në komunën e Zveçanit pas tërheqës së trupave të këforit nga ndërtesa komunale. Para ndërtesës së komunës po qëndron vetëm një njësit i njësisë speciale të Kosovës. Për njohësin e sigurisë Arbenda Shefci, tërheqja e trupave të këforit nga ndërtesat komunale në Veri tregon se situata po shkon drejt stabilizimit. Fakti që reagusi i tretë, pra misioni NATO, pra NATO me misionin e tij KFOR largohen nga një ndërtesë, do të thotë se ata i kanë bërë vetë analizat e tyre paraprake dhe praktike prej terenit që situata po shkon drejt stabilizimit dhe reagusi i tretë ja dorëzon detyrën reagusit të parë dhe reagusi i parë nëse ka nevojë në të ardhmen që nuk po aludojnë asgjë sepse situata është e qetë, është e mirë, është e relaksuar, atëherë reagusi i parë që është policia e Kosovës që e përfaqëson shtetin e Kosovës, do të kërkojë ndihmë nëse është vetëm nevoja për reagusi i dytë Eulex ose për reagusi i tretë KFOR. Duke pas parasysh se në çka ka kaluar Kosova prej 29 majit, pastaj në 24 shtator, kanë kaluar tashmë tash 4-5 muaj sa u bën, situata po shkon drejt relaksimit dhe ashtu edhe duhet jetë. Se situata në veri të vendit aktualisht është stabile, e thot edhe njohësi tjetër i sigurisë Nureddin Ibishi, por megjithatë nuk e përjashton rrezikun për sulme të reja ndaj policisë së Kosovës dhe ndërtesave komunale. Mund të ketë pra edhe tentim sulmi edhe me mjete të tjera, pra janë ndoshta me presion të ekstremistëve, duke bërë turma edhe sulme sigurisht se pra në fillim në pjesën e parë të vitit 2023, kur patë të plagosët këfori, por realisht mund të ketë sulme të ndryshme, duke qoftë me mjetë eksplozive, hedhje granatave, diverzionet të ndryshme, kuptim të asaj, për këtë arsye duhet me shumë kujdes, pra
në ditët në vazhdim, pra policia të ketë plane operacionale të mbështetjes edhe forcave rezerv për të reaguar në mundësi të eskalimit të situatës. Trupat e KFOR-it u vendosën në ndërtesat komunale në veri në maj të vitit e kaluar pas tensioneve që shpërthyen kur kryetaret shqiptar të komunave verjore u shoqëruan me forca policore për në ndërtesat komunale. Me debat mes opozitës dhe pushtetit u zhvillua mbledhja e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike në të cilën mungoi ministri i mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës Liburn Aliu. Opozita tha se ministri Aliu po friksohet nga gjendja në periudën 2022-2023. Në Komisionin për mbikëqyrje të financave publike mungoi sërish ministri i mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës, Liburn Aliu. Ai ishte ftuar të përgjigjet për të gjeturat e raportit e auditimit të performancës, prokurimet e negociuara pa publikim të njoftimit për kontratë në vitin 2021. Opozita akuzoi ministrin Aliu se qëllimisht po i shmanget raportimit në komision. Ministri u frigun nga 2022-ja edhe 2023-ja se si dohota të kontratat. Negociushme është vetëm duke u thellu dhe kemi punë ndoshta më shumë për prokurorinë e shtetit se sa për zyrën e auditorit apo për komisionin për auditim. Kjo çështje sot është një nga çështjet që po nxit debat për shkak se edhe në raportin e Komisionit Evropian thuhet që mbi 78 milion euro janë kontratat e negociuara vetëm për 12 muaj të fundit, ndërkohë që na kemi pasur të detajume analizën e 13 kontratave për 26 gjithsej që janë lidh pa publikim të njoftimit për kontrat në Ministrinë e Infrastrukturës. Pas disa tentativave, unë kërkoj që, dhe më thanë, po propozoj në fakt që ky raport të shkoj për shqyrtim drejt për drejt në seancë. Opozita kërkoj që raporti e auditimit të performancës të shqyrtohet në seancë plenare, por një gjë e tillë u kundërshtua nga lëvizjeve të vendosje. Ndërsa një çështje tjetër që nxiti përplasje mes pushtetit dhe opozitës në këto komision ishte edhe çmimi i tokës. Pas atij gjyqi publik që është bërë këtu ministrit në këtë komision, pas atyre ofendimeve, fyrjeve dhe akuzave të pabaza, sikur unë të isha ministër nuk isha ardhur në këtë komision. Po shihet që vazhdimisht nga fillimi i mandatit ka qenë target i opozitës edhe disa mediave, zotri ministri Liburn Aliu. Gabim ta kanë shkruar fjalimin të cilën ti po e lexon. Kështu që kisha propozuar me çu dorën e mos u bë dallavezhgji e me votu e me çu raportin në seancë. E keni pikë të dobët këtë çështje në e pronës, e keni pikë të dobët. E keni ble 50 herë, e keni shit 5000 herë shtetit tu. Deputeta, pa mundësi ta përfundon në politikë, unë e kuptoj sepse nuk ka më skandale me 53 milion euro, nuk ka më prunë që shetë shtetit 5.000 euro. Pas përfundimit të mbledhjes së Komisionit për mbikëqyrje të financave publike, ministri Liburn Aliu ka shkruar në Facebook se për shkak të agjendës ngarkuar e ka pasur të pamundur pjesëmarrjen në mbledhjen e komisionit. Ndërsa Ministria Ekonomisë Artoane Rizvan Olli gjatë raportimit në Komisionin për Ekonomi fajsoj partit opozitare për blokim të marveshjeve ndërkomtare për çka si pasaj kanë munguar investimet kapitale dhe investimet e huaja direkte. Mungesën e këtyre investimeve opozita e quan dështem të qeveris. Vretje kanë edhe njësit e fushës e ekonomisë dhe përfaqësues të organizatave biznesore. Pa hezituar fare, ministri ekonomisë Artane Rizvan Olli, gjatë raportimit para Komisionit Parlamentar për Ekonomi, akuzoi opozitën për mosvotim të marrëveshjeve ndërkombëtare, që për pasoj nuk ka investime kapitale dhe ndërkombëtare në Kosovë. Ju si kuvend dhe si opozit veçanërisht nuk na keni ndihmu në këtë aspekt, po keni qenë penges duke mos votu marveshe ndërkomtare me muaj të tërë dhe duke i zhagit projekte të rëndësishme me muaj të tërë. Këto deklarata të ministrës Rizvan Olli erdhën pasi që kryetari Komisionit për Ekonomi, Ferhat Çala, kritikoj qeverin për mos investim në sektorët më vital të shtetit, si që janë industria dhe prodhimtaria. Nuk posh asnjë investim kapital tek zhvillimi sektorit të ndërmarrjeve publike, apo sektorit mineror, apo sektorit të industrisë rom. Si Ministri e Zhvillimit, do të thot,
nuk konsideroj që mund të zhvillojmë vendin duke e bënë do një pilot projekt në kuvendin e Kosovës. Por kryetari Aliancës së Bizneseve Agim Shahini fajin e ahedh qeveris, pasi si pas ti ka dështuar të krijojë një strategji për përmirësimin e ambientit të të bërit biznes. Është ndoshta një kohë që duhet të merren përkurit e ndryshme, institucionet përgjegjëse lidhën me hulumtimin e përgjegjësisë, humbjes së fuqisë konsumuese, investuese dhe eksportuese. Të cilat, të gjitha këto kategori vitin e kaluar kanë shënuar një rënje në krasje me një vit para prak. Jo rallëherë, mungesa investimeve të huaja në vendin tonë është arsyetuar me stabilitet të pashëndrueshëm politik. Por kryetari Odo Slovene, Bajram Fusha, konsideron se problemi nuk qëndron këtu, sa tek mungesa e komunikimit biznes-institucion dhe tek komunikimi ndër institucional. Fusha vlerëson po ashtu se dialogu me Serbin ka lënë anash ekonominë e vendit. Varsisht prej të cilat dirë gjindemi, para cilës dirë gjindemi. Ka dyrë cilat nuk qelen të i shty, po qelen të i tërhek. Edhe nëse i e gabim e shtu e bo qatë punë, të mundosh me shty, këtë shty të e nuk qelet, do të me tërhek mrapa, më shku një hap mrapa, pas të e mu qelet. Pra ndaj unë mendoj që dialogu ka ndiku shumë, ka marrë shumë vëmendje të institucionëve tonë, atë njerëzve tonë, dhe monë që e kemi pas, edhe ka ngecë që është jashtë zhvillimit. Dhe monë mendoj që dialogu ishë forcu shumë a shumë nëse na ishim i zhvillua ekonomikisht ma fort. Nëse na ishim i konë ma atraktive për tregjet botnore. Nëse na ishim i konë dhe mund të përgaditun edhe këshmi ofru infrastrukturë, informata, ambient, mirë, përshtatshëm për me për investitorë dhe kur ishin arë të krejtë. Ajo dira na ishim largu për ajo të dira, ajo dira i shopë dhe na tani këshmujt me bo dialog për shkak se ishim i konë faktor edhe i fort ekonomikisht për me bo dialog me digan. Qeveria e Kosovës në vazhdimësi është kritikuar për mungesë të investimeve kapitale dhe mungesë të investitorëve strategjik, të cilët do të ndikonin në zhvillimin ekonomik të vendit. Kryesuesi i Kuvendit Komunal të Prishtinës Pëllumb Bajçinovci është shkarkuar nga kjo pozitë. Nga 33 asamblistë që morën pjesë në votimin e fshet, të gjitha votat ishin pro shkarkimit të Bajçinovcit. Në votim morën pjesë Asamblistë të Televizijës Vetëvendosje, Partisë Demokratike të Kosovës, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Aleancës Kosova e Re. Ndërsa ata të Lidhjes Demokratike të Kosovës e kanë ndryshuar sallën para se të nisë votimi. Bashkë me asamblistët nga seanca e jashtëzakonshme kanë dalë edhe vetë Bajçinovci dhe kryetari komunës Përparim Rama, i cili paraprakisht akuzoi asamblistët opozitar për rëmbim të pushtetit. Kalojmë në një temë tjetër problemore. Për punëtorët teknik të Universitetit të Prishtinës është premtuar rritje pagave që nga 15 mars, ndërsa nuk dihet se çfarë do të ndodhë me pagat e punëtorëve teknik të qendrës studentore të cilët janë në grevë. Po bëhet një javë që kur Fatmire Gjatolli dhe kolegët e saj në qendrën e studentëve janë në grevë, duke shprehur pakënaqësi për pagat dhe kushtet në punë. Ne punojmë në qendrën e studentëve, kemi filluar grevën të premten. Shtunën kemi punu, dillën edhe honja që u kom fest, ma nuk kemi punu, pejtë mërkurës kemi fillu greven, kemi vendus për drita tona për poga me na urrit. Kemi komuniku dje, kemi bisedu, na ka ofru 20 euro, ma shumë 20 euro. Po, na ka thonë me punu, po na nuk jemi të punu, jemi në greve, aj po bjen punëtor në vend tonë, po punojnë punëtorët. Ndonë se i përkra grevën e punëtorve, ushtruesi i detyrës së drejtorit të përgjithshëm në qendrën e studentëve, Ekrem Rudari, thotë se rritja e pagës tani për tani është e pamundur. Puna e grevistëve, unë mendoj që kanë drejt me kërku pagë, se është paga minimale, është shumë është e ulët, mirë po na ju kemi spjeguar që sa ku kemi marrë në lidhje me të disa herë, që nuk kemi mundësi, e kanë nënshkru një kontratë para disa muajsh, 3 vjeçare me kompaninë e pastrimit, është kompani private dhe janë private, kanë nënshkru, na e kemi të regu që nga ona jonë, ligjore, nuk kemi kur farë mundësi me në gritë pangë. Kam pas ankesa studenta që kam bo shumë zhurëm, kam pi cigare mrena, zhurëma shumë, kanë etë, kanë hongër, kam pi ato,
edhe na është dosht me thonë se cili, se i kanë konviktet e veta, se cili menet në për kusht i caktu në punë, moj e grivën, po rrinë në punën tonë. Pa të e mblidhë gjitha tje edhe të ashtrilat punëtorë, normal kam bo shumë zhurmë edhe kam pengu studentat vazhdimisht. Kryetari i sindikatës së sektorit privat, Jusuf Azemi, thotë se ndaj punëtorëve të qendrës studentore po bëhet trysni, ndërsa grevistëve nuk i lejohet hyrja në objekte. I thonë, dini për greve, sepse ne për disa muaj do t'i japim pag 20 euro më tepër. Normal që njemi këthyje mrapa, kemi pa që kjo ofertë është jo serioze dhe normal që greva po vazhdanë. Thamë një të një anshme, jo nga institucioni, jo nga rektorati, është marë një vendim që për këta punëtorë, për 3 muaj ditë, duke filluar nga 15 marsi, eventualisht 3 deri në 4 muaj të vazhdohet me pagën 325 euro bruto, ose me e zbërthyer ndryshe, 300 euro neto. Greva e këtyre punëtorëve nisi më 16 shkurt me kërkesën kryesore për rritje të pagave. Rjeti i Grave ka publikuar analizën gjinore të punës jo formale në Kosovë të tituluar nën hije. Si pas të dhënave, gratë përbëjnë 65% e personave të përfshirë në aktivitete jo formale. Nëse një ratë qërqër që ndikojnë që qytetarët e Kosovës të angazhohen në punë jo formale. Drejtuesja Rjetit të Grave, Iqbal Rogova, filloj me vrejtjen ndaj qeveris, thase mungesa ligjit të punës po shkakton probleme. Ajo përmend zhgënjimin ndaj premtimeve të parealizuara. Akoma ne nuk kemi ligjit punës. Merreni me mend. Si aktiviste jam pak e hidhruar, sepse kemi premtime të shumta të cilat nuk po rrin. Me forumin ekonomik të Grave kemi takuar të gjithë përfaqësuesit e institucioneve. Na kanë thënë që në fund të vitit të kaluar, po filloi viti tjetër edhe nuk e pam në agjendën legjislative që qeverisë nuk e pam që është ligji punës është pjesë e agjendës. Gratë dhe vajzat janë të mbi ngarkuara me punë, thot drejtuesja Agjencisë për Barazi Gjinore në zyrën e kryeministrit Edi Gusia. Për këtë ajo fajson normat kulturore dhe stereotipet gjinore. Duke i mbi ngarkuar ato me barrën e obligimeve, në përkujdesje ndaj familjes, përkujdesit në përgjithsi, largë ekonomisë formale, dhe ky fakt rëndon situatën duke i mbajtur ato në sferën e angazhimeve që realisht sigurojnë mirë funksionimin e shoqërisë dhe ekonomisë, mirë po duke mos llogaritur këtë kontribut në vlerë monetare, duke mbetur sërish në kuadrin e punës mundit të papaguar. Ambasadori i Suedis në Kosovë, Jonas Westerlund, përëmtoj bashkëpunim të mëtejshkën për të përmirësuar gjendje në raport me punën jo formale. Njëkosisht, ambasadori Westerlund rekomandoj qeverin që të fokusohet në ligjin e punës. Ne dhe të rekomandojmë qeverin që të fokusohet në ligjin e punës, që të harmonizojnë këtë me balancimin me bashkimin evropian. Zëvendës shefi për bashkëpunim i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Alessandro Biancardi, përmendi mbështetjen e BE-s për Kosovën në sektor të ndryshëm përfshir çështjen rreth ekonomisë jo formale. Ai konsideron se ky raport do të ndihmojë për të kuptuar më shumë. Dhe mendoj se do të jetë shumë e mirë dhe të jap kohë që të implementoj dhe të draftoj dhe të implementoj ligjin e punës në të mirë të gjithë qytetarëve të Kosovës. Në ngjarje u shpalosën rekomandime, shumë prej të cilave janë dhënë nga persona që janë përgjigjur hulumtuesve të këtij raporti. Disa nga vlerësimet e qytetarëve përfshin përgjigje si ligjet i kemi të mira, por vetëm në letër. Në rrugët e Kosovës janë shtuar aksidentet me fatalitet. 8 persona kanë humbur jetën vetëm gjatë muajit janar dhe shkurt. Dënimet e shqiptuara nga policia e Kosovës me qëllim të uljes aksidenteve në trafik duket se nuk po japin efektin e duhur. Rritja aksidenteve dhe viktimave tregon se shoferët nuk po disiplinohen, as me ashpërsimin e masave ndaj tyre. Dëshmi për këtë është edhe rasti me fatalitet i 26 vjeçarit Shkumbin Hebibaj, i cili humbi jetën të hënën afër Ministrisë së Arsimit në kryeqytet. Policia e Kosovës thot se vetëm gjatë 2 mujorit të parë të këtij viti, 8 vetë e kanë humbur jetën në aksidentet në Kosovë. Në këtyre ditëve të këtij viti, sa përket personat të vdekur, do të kemi 8 viktima që kanë humbur jetën në trafik. Prej 8 viktima do thotë 5 janë këmbësor, 3 janë shofer. Ndërsa vitin e kaluar për të njëjtën periudhë kohore kanë qenë 16 persona që kanë humbur jetën. Do thotë kemi 8 më pak.
Ka më shumë se 2 vjet që kur Komuna e Prishtinës në bashkëpunim me Policinë e Kosovës kanë planifikuar instalimin e kamerave në rrugë për të vëzhguar sjelljen e shoferve të papërgjegjshëm, por deri tani nuk ka asgjë konkrete nga ky projekt. Ne si Policia e Kosovës do thotë të vlerësojmë si çdo pajisje, çdo sistem i cili do thotë mundson dhe lehtëson punën e Policisë së Kosovës dhe njëjtën kohë ofron siguri publike ta çojë për gjithë qytetarët e vendit. Përshia edhe mundësin dhe të zbatimit të detyra dhe përgjësive të organeve tjera në qoftë të policisë dhe organeve tjera ndjekse, mendoj që çdo sistem, çdo pajiste, çdo mundësi që e dëshmon veprën e kryer dhe të tjetë e letë si për organet ashtu edhe dhe të kryot një sigurime e madhe për gjithë qytetarët. Vetëm gjatë 2 mujorit të parë të këtij viti në Policinë e Kosovës u regjistruan afër 2800 aksidente në trafik. Eksperti i komunikacionit Liridon Shahini fajson instruktorët për dhënien e patent shoferit me rryshfat. Sigurisht, pajisja e shpejtë e ngazëve me patent shofer në forma të ndryshme mund të jetë një shkaktar, për shkak se ngazët nuk e fitojnë praktikën e duhur, nuk i marrin një orë të duhur në autoshkollë, edhe ngutën pak për pajisje me patent shofer, krijojnë këto elemente që ata nuk kanë të njohur, edhe faktorin shpejtësi, edhe faktorin rrugë, edhe faktorin automjet, edhe vjen deri te aksidenti. Qytetarët thonë se nuk ndihen të sigurt shkaku i numrit të madh të aksidenteve në trafik. Siguri nuk ka absolut. Për qytetarët, problemi është tjetër të organizimi dhe të planifikimi e rrugëve dhe infrastrukturës komunës. Siguria në trafik do të me kundë të kujdesëm si vozici, si komësuri, si të gjithë. Me pose, siguri s'ko, pigrohin shumë shpejt, pa kontrol. Varet edhe nga edukata pjesëmarrësve në komunikacion, se atyre që ngasin makinat, se atyre që janë si komësor, duhet gjithë të angrisim edukatën sa më shumë. Ditë më parë, Kuvendi i Kosovës me 61 vota për miratoi në shqyrtim të dytë projekt ligjin për rregullat e trafikut rrugor, nëpërmjet të cilit përcaktohen rregullat bazë të sjelljes së pjesëmarrësve dhe subjekteve tjera në trafik. Këtu e përfundojmë këtë edicion lajmësh, ndërkaq për më shumë informacione ju ftoj të klikoni në portalin ton rtv21.tv. Mirëmbrëmje.